Për vendet e Ballkanit Perëndimor, Bashkimi Evropian ka hapur grantet për të mbështetur bizneset me qëllim rritjen ekonomike dhe zhvillimin e vendeve. Mungesa e informacionit dhe mënyrave të aplikimit, Shqipëria ka arritur të përfitoj pak prej tyre. Në takimin me Këshillin Ekonomik, zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka theksuar idenë e krijimit të një platforme përmes të cilës subjektet në Shqipëri të bëhen edhe më konkurruese me vendet e rajonit. Vendet të cilat janë aty, kemi konstatuar që nuk e kemi pasur deri më sot një strukturë, nuk e kemi pasur një instrument për të mbështetur dhe për të hudhëquar sipërmarrësit tan në këtë proces të ri për Shqipërinë. Madje ajo solli në vëmendje dy programet që tashmë janë të hapura. Growth Plani, i cila është një paket prej 6 miliard eurosh, që do të aksesohet përmes grandeve dhe kredive, dhe që është destinuar për rajonin ton. Nga ana tjetër, duhet pasur parasysh që një program shumë i rëndësishëm është Horizon, i cili ka një disponueshmëri prej 95.5 miliard eurosh, të cilat përmes konkurrencës, përmes projekteve dhe përmes instrumentave të ndryshëm që ne do diskutojmë me njëri tjetrin, mund të aksesohet nga bizneset. Në diskutim me përfaqësuesit e bizneseve, ishte edhe krye negociatorja e Bashkimit Evropian, Melinda Dhuka.